Albina Akoj ka propozuar për martesë partnerës së tij Dorit në emisionin se Luan Topi. Albi dhe Dori me profesion balerin e bën publike lidhjen e tyre kur koreografi ishte banor në shtëpinë Big Brother VIP 3. Ajo e surprizoi duke i dhënë mesazhin që të bëhej i fortë dhe të luante ashtu siç ai dinte. I ulur në gjunj me një sfond me trëndafila ku shkruaj Marry Me, Albi surprizoi Dorin e cila mes lotësh dhe emocionesh pranoi të kurorëzojnë dashurinë. Sa i përket lidhjes, dyshja ka qenë mjaft private, por në disa momente gjatë bisedave në Big Brother VIP 3, Albi ka treguar se kanë 6 vite bashkë dhe se janë shumë të dashuruar.